Për qeverinë Kurtit II, dialogu me Serbinë është kthyer një nga objektivet kryesor. Këtë ndryshim kursi e ka konfirmuar zëvendës kryeministria dhe ministria e punëve të jashtme të Kosovës, Donika Gërvalla-Zhvarc, e cila ka publikuar pikat kryesore të programit qeverisës. Albin Kurti, kur mori detyrën, deklaroi se dialogu Prishtinë-Beograd nuk është në prioritetet e qeverisë së tij, por pas vizitës në Bruksel, ky qëndrim ka ndryshuar. Një mesazh të qartë të Brukselit për qeverinë e Kurtit e dha shefi i diplomacisë evropiane në konferencën e djeshme për media, pas takimit të ministrave të jashtëm të shteteve anëtare të BE-s. Borrell theksoi se nuk mund të shkohet në pushimet e verës pa rifilluar bisedimet mes dy vendeve. Ai tha se Kosovës i duhet kohë për t'u përgatitur, sepse qeveria në ikje Abdullah Hotit nuk i informoi rreth bisedimeve të mëparshme. Por ky i fundit përmes një statusi në rrjetet sociale ka publikuar dokumentat që i ka dorëzuar Kurtit ditën që dorëzoi detyrën. Megjithatë, pas tentativave të Kurtit për të mos e vendosur dialogun me Serbinë në pikën kryesore, duket se tashmë presioni i mundshëm nga Brukseli ka bërë që kreu i qeverisë të fillojë nga puna për bisedimet me Beogradin.